Jo. Se përcjellni? Jo. A kishe marrë men, a ta kishe marrë menja mu fut ti në Big Brother? Jo. 200.000 euro janë pare? Unë mu s'më kishin ra, po të kallzoj. Ty s'të kishin ra? Jo. Kan dëshiron ti me pa mrena shtëpisë Big Brother? Kisha pas dëshirë me pa njerëzit që janë të meçëm, jo me shti budallt. Sipas mendimit tënd janë budall mrena? Jo, amo me shti pak që janë ma social, ma diçka të fulin, diçka ma të meçëm. Si jo me fulat që ku ma herët i kena përcjell. Amo këtu i shoh do s'ja vlen. Halo asnjëherë s'e kom këqyr, po të kallzoj. Je shumë i mirë, respekt. Valloj, me shti njerëz social që din diçka, që din diçka me dhonë, edhe dikush me mësu për tyne diçka, po flasin diçka pa lidhje rrugën aty veç me bo sa ma interesant, ajo nuk është diçka, se e këqyrin ato edhe t'rit, duhen me mësu diçka rinia mëson mirë për tyne. A ki pa i Gullëgjia, e ka dhonë, e ka një kongë me dosht bobën. A din sa mesazh i mirë është, me dosht bobën. E këto nuk pe japin mesazhin e duhur? Si kom këqyr asnjë seri. Okej, po fol për një kandi që nuk e ke pa. Jo, jo. Okej. Për ata ka nevojë, rinia e shohin edhe mësojnë diçka mirë. Okej, prej sot e mas do t'jetë Çka është Big Brother, që me dhonë mesazhe për tjerë.